Berisha drejt prangave, kryeparlamentarja Nikolla firmos kërkesën e SPAK. Kuvendi i Shqipërisë ka njoftuar zyrtarisht prokurorin e posaçme për heqjen e imunitetit të Sali Berishës. Rreth 2 orë pasi majoranca socialiste votoi me 75 vota pro kërkesës për heqjen e mandatit. Kuvendi i Shqipërisë ka njoftuar zyrtarisht SPAK për vendimin e marrë, duke i hapur rrugë kështu që organi akuzës të drejtohet me një kërkesë gjykatës së posaçme për ndryshimin e masës së sigurisë ndaj Berishës, nga ajo e detyrimit me paraqitje me gjas nën masën e arrestit në shtëpi.